që krimet e luftës me morë me seriozitet, edhe dënimet me morë me seriozitet, se bakë e ma që 20 vite mos me u dënu asë një për rastet e dhunimes. Jo e dëni që në rastin e kam hupë. Ma ka hupë në miko, ma ka hupë për ulerësi, po dhe shteti jam s'ka bëkur gjëheq kërë dhjim puna për drejtësi. Absolut, për në rastet e mi nuk kam bëkur gjëheq. Po une nuk kam unaj, kam e luftu që tjerat me pas mundësi që t'kanë drejtësi, ajo që mu muhua mu, une ato nuk i lave se une di qka është, me luftu për drejtësi e mos me pas kërkun me ta jap një ndim, një këshill, edhe na nuk mujtëm në vetën me pasat drejtësi. Kështu që ju kisha lut, këto raste, të merë një pak ma zemërsisht që të fitojmë drejtësi.